Përshëndetje nëzënës të dashur. Sot nga lënda matematikës, klasa 2, do të ushtrojmë detyra për matjet. Libri, matematika 2A, faqe 80. Për para t'i keni mjetet mësimore fletoret, por edhe trekëndshat e vizoret, sepse pa ta nuk mund t'i përfundojmë detyrat. Fillojmë pra me aktivitetin e parë. Kemi një muri të paraqitur të ndarë në tri pjesë dhe se cila pjesë ka gjatësinë e vetë. Pjesa e parë ka gjatësinë 6 metra, çka do të thotë se kjo është pjesa e parë me 6 metra. Pjesa e dytë fillon këtu dhe përfundon këtu me 12 metra dhe pjesa e tretë 4 metra. Tash shohim se sa metra është i gjatë muri. Do të thot për ta gjetur sa metra është i gjatë muri, atëherë mbledhim që të tri pjesët e murit. 6 metra, plus 12 metra, plus 4 metra, gjithsejt është e barabart me 22 metra. E kemi të qartë? Vazhdojmë me detyrën tjetër. 29 metra, plus 6 metra, plus 3 metra, sa metra është i gjatë? 9 plus 6, 15, plus 3, 18, 8, 1 mend, 2 edhe 1, 3. Gjithsejt është i gjatë 38 metra. Po në detyrën tjetër na mungon një mbledhor. Kemi gjatësin 53 metra, i kemi edhe 2 pjesë të murit, 27 metra dhe 7 metra, ndërsa na mungon një mbledhor për ta gjetur shumën e gjatësisë. Shkojmë me 53 metra, minus mbledhim 2 mbledhorët, 2 pjesë të murit, 27 plus 7, 34, e zbresi me shumën, 53 metra minus 34 metra, është e barabart me 19 metra. Atëherë mbledhori, ose pjesa e dytë e murit, qenë ka 19 metra. 27 metra plus 19 metra, plus 7 metra, është e barabart me 53 metra. Dërsa tani e kemi një shtof, ku shtofi ka 32 metra, mirë po neve na nevojitëm vetëm 6 metra të ati shtofi. I marim 6 metra dhe shohim se sa metra shtof kanë mbetur të grumbulluara. Do të thotë, 32 metra ishin gjithsejt, i kemi marë 6 metra, 32 minus 6, mbetën 26 metra. Dhe kemi edhe disa detyrat. 93 metra minus 7 metra, sa metra bën? 86 metra. 61 metra minus 9 metra, sa metra kemi? 52 metra. 42 metra, sa metra duhet i largojmë nga 42 metra? Për me mbet 33 metra, 9 metra, 42 metra minus 9 metra, është e barabart me 33 metra. 57 metra minus sa metra, na mbeten 50 metra, sa duhet i marrim? 7 pra, faleminderit, 7 metra. Vazhdojmë aktivitetin tjetër, vizatojmë segmentin AB, me gjatësi prej 7 cm, e vizatojmë, e vendosim edhe pikën B, sepse gjithëherë segmentet shënohen me shkronja të mëdha të alfabetit, A, B, por edhe shkronja të tjera. Masim se a kemi matë mirë 7 cm? Filluam në pikën 0 dhe përfunduam në 7 cm. Vazhdojmë me kërkesën tjetër, pastaj thot, vizatojmë segmentin CD për 2 cm më të gjatë se segmenti AB. Sa cm duhet i ketë segmenti CD? E shohim? Ka filluar në 0 dhe ka përfunduar në 9, sepse 7 plus 2 bëjnë 9. Segmenti CD është i barabart me 9 cm.
dhe shohim segmentin tjetër, kurse segmentin EF për 5 cm më të shkurt se segmentit ZD. Sa i kishte segmentit CD? 9, më i shkurt. 9, minus 5, të shohim, pra 9, minus 5, 4. Segmenti EF është i barabart me 4 cm. Tani kemi disa pytje. Muri është i gjatë. 20 metra, 21 metr, apo 22 metra. Si me ndoni, sa ishte i gjatë muri që krym detyrën më herët? Pra 22 metra. Segmenti më i gjatë i vizatuar është nëna AB, nën B, CD, apo nën C, EF. Cili segmenti ishte më i gjati? Segmenti CD. Detyra tjetër është me radhë. 21 meter plus na mungon, do të thot, një gjatësi plus 11 metra, duhet të na japin gjatësin 40 metra. Numri që mungon në katrorin e zbrast është nëna 9 metra, nënb 8 metra, apo nënc 7 metra. Cili mendoni se është i sakt? Nënb pra 8 metra, 21 plus 8, 29 plus 11, 40 metra. Detyrë shtëpije, plotëson e librin 2A faqe 80. Detyrat e plotësuara i dërgoni në mënyrë elektronike tek mësuesja juaj. Miru pafshim në orën e ardhshme.